Mirëmbrëma, Presidenti i Këshillit Europian është përsëri në Tiranë. Edhe sigurisht që kjo është një kënaqësi e veçantë për ne. E natyrisht edhe personalisht është kënaqësi që të ritakohem me presidentin, i cili është një mik i dashur edhe shumë i mençur. I dashur Antonio, shumë faleminderit. Ne jemi këtu sot pasi presidenti ka vizituar të gjithë rajonin dhe është ndalur në Tiranë edhe për faktin se nesër do të jetë i pranishëm në takimin në samitin e Komunitetit Politik Evropian. Natyrisht që diskutuam për të dyja aspektet që na lidhin me Këshillin Europian dhe me Bashkimin Europian për aspektin e procesit tonë të rrugës drejt anëtarësimit, që po ecën shumë mirë. Sot Shqipëria është zyrtarisht në tryezën e negociatave me 16 kapituj të hapur, 8 kapituj të tjerë do të hapen në ditët në vijim dhe synojmë që t'i hapim të gjithë kapitujt brenda vitit, ndërkohë që siç e kam ndarë edhe publikisht gjatë gjithë fushatës elektorale në mënyrë të veçantë, plani i përbashkët me Komisionin Europian dhe i mbështetur nga vendet anëtare është që të arrijmë të mbyllim negociatat në harkun e 3 vjetëve, domethënë nga 2024 kur filluan në 2027. Është një plan shumë ambicioz, por është një mundësi e jashtëzakonshme për ne, pasi janë rreshtuar yjet në një farë mënyre dhe Bashkimi Evropian sot, si asnjëherë më parë, të paktën në memorien time, është shumë i dëshiruar që të pranojë anëtarë të rinj, por natyrisht bazuar në meritë dhe bazuar në rezultate. Aspekti tjetër për të cilin folëm me presidentin është natyrisht ecuria në tërësi e rajonit, sepse edhe kjo është e lidhur me arsyen pse Bashkimi Evropian sot është në gatishmërinë më të lartë për të pranuar anëtarë të tjerë, sepse edhe konteksti gjeopolitik është i tillë. Dhe unë dëshiroj që të përfitoj nga rasti edhe sot, po patjetër edhe nesër kjo do të jetë pjesë e diskutimit që t'i ftoj të gjithë kolegët e rajonit, miqtë e mi, që të mos e humbasim këtë moment që historia na e ka sjellë në derë dhe ta shfrytëzojmë maksimalisht këtë gatishmëri të Bashkimit Evropian, pa harruar që historia e gjithë këtyre viteve ka treguar se procesi i zgjerimit mund të shpejtohet në një moment dhe mund të ngadalësohet për shumë vite. Dhe e fundit që që dua të theksoj është që më vjen jashtëzakonisht mirë që këtu kemi edhe një mike të shtrenjtë të Shqipërisë. Në fakt, definicioni eksakt nuk është mike, po është ish mike, sepse tani më është skipëtare nga Italia, Federica Mogherinin, që nuk e kuptoj akoma pse s'e ka bërë aplikimin për pasaportën shqiptare. Vetëm një vetëm një një justifikim ka që pret ta marrë pasaportën europiane të Shqipërisë, pra European Union Albania, se nuk do këtë pasaportën me lëvizje të lirë, po pa të drejtë qëndrimi në Bashkimin Evropian. Edhe shumë faleminderit dhe studentëve të kolegjit që i shoh nga portreti që janë studentë të kolegjit, sepse kanë një vezullim nga yjet e Bashkimit Evropian në portret. Thank you very much, dear Prime Minister, dear Faleminderit shumë, Edi, i dashur kryeministër, i for dashur your Edi, hospitality, për mikpritjen, your për këtë mikpritje kaq të ngrohtë. include here my Dhe tour që është kënaqësi për mua që përmbyll turin tim të gjashtë vendeve të Ballkanit Perëndimor këtu në Tiranë. Siç e dini edhe ju, për Bashkimin Evropian, zgjerimi me vendet e Ballkanit Perëndimor important geopolitical është investment we are doing. investimi më i madh gjeopolitik që ne po bëjmë për momentin dhe ky është momenti i duhur dhe e kemi ne në dorë tashmë për të arritur këtë proces sa më shpejt që të jetë e mundur. Albania embodies the Shqipëria European Union's është mishërimi enlargement momentum. i procesit të zgjerimit të Bashkimit Evropian, duke qenë eh, në rrugën e duhur drejt anëtarësimit në BE. This week, Rezultati i zgjedhjeve këtë javë konfirmoi edhe një herë dëshirën e qytetarëve shqiptar për të integruar në Bashkimin Evropian dhe i dashur Edi, më lejoni t'ju përgëzoj edhe një herë. Faleminderit për këtë fitore mbreslënëse. the European Union is our Antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian është objektivi ynë i përbashkët. Dhe këtu nuk bëhet fjalë për në qoftë se apo se si, por këtu bëhet fjalë për You know kur. exactly what Ju needs to be e done. dini pikërisht se çfarë dhe eksaktësisht se çfarë duhet bërë. Dhe ajo që dëshiroj të bëj është vetëm t'ju inkurajoj që sytë t'i mbani drejt këtij objektive dhe të The pace arrini rezultate të tjera edhe tashmë në fund. Um, dhe pikërisht tashmë dy çështje janë kyçe. Ruajtja e ritmit dhe intensifikimi i punës, në veçanti sundimi i ligjit dhe lufta kundër korrupsionit. Ne gjithashtu qëndrojmë së bashku krah për krah në arenën ndërkombëtare, natyrisht të vendosur për të thelluar bashkëpunimin tonë për çështje që kanë të bëjnë me sigur me sigurinë dhe mbrojtjen. and defense dialogue Gjithashtu, dialogu i parë i nivelit të lartë ndërmjet BE-s dhe Shqipërisë për mbrojtjen dhe sigurinë që u organizua para para pak kohe në Tiranë është një shembull shumë i mirë i përafrimit që ne kemi me njëri tjetrin. Kjo javë shënon edhe një gur tjetër kilometrik organizimin e samitit të komunitetit politik evropian në Tiranë, që do të sjellë në kryeqytetin tuaj mbi 40 udhëheqës evropian. Dhe është hera e parë që ky samit organizohet në këtë pjesë të Europës. Ndaj, më lejoni t'ju përgëzoj për organizimin e shkëlqyer të këtij samiti dhe me padurim pres takimet e ditës së nesërme, jam i bindur që ato do të jenë produktive. Dhe më lejoni që të përdor këtë mundësi congratulate edhe për Federica t'ju Mogherini për të përgëzuar Federica to take Mogherinin the initiative uh, to open in close cooperation për with you uh, një iniciativën, për nismën në bashkëpunim me ju për uh, çeljen e Kolegjit të Europës këtu në Tiranë dhe edhe unë i uroj mirëseardhjen studentëve të këtij viti të parë që marrin pjesë pra në studimet që është viti And, uh, Jacques Delors, siç to- quhet. Uh, sorry to don't manage to Dhe have time to Më vjen shumë keq që, që nuk do të kem kohë që të vi te Kolegji i Europës, por uh, ju kërkoj ndjesë dhe është kënaqësi që ju shoh të gjithëve këtu të pranishëm. Faleminderit që erdhët, sepse Europa nuk ka të bëjë dhe nuk do të thotë vetëm begati, uh, is not only about values. nuk do të thotë vetëm vlera. Europe needs some kind Europa of face in the ka future, nevojë in our edhe common future për together. fytyrën tonë të përbashkët që ta kemi atë dhe një të, në të ardhme të përbashkët. Dhe prandaj që shoh vitin Jacques Delors në Shqipëri, vitin e parë pra, është një kënaqësi e madhe për mua, After the father founders, sepse pas Jacques Delors is the the father, the ref- baballarëve, the pra father atyre of the etërve refoundation themelues of të the Bashkimit Union. Evropian, Now, ë, dear Edi, kjo ishte një gjë shumë e is the rëndësishme moment, dhe tashmë like it was in 92, Edi, ky është momenti siç ka qenë në 92-shin për të marrë hapin tjetër të rëndësishëm dhe fatmirësisht ju keni këmbë të forta dhe të gjata për të marrë hapa të mëdhenj përpara. Faleminderit. Eksiola Shehu, Euronews Albania. Pyetja e parë është për ju, zoti president. Kryeministri Rama më herët, por edhe sot në konferencë për media, ka deklaruar synimin që ka Shqipëria për përmbylljen e procesit të negociatave të anëtarësimit deri në vitin 2027 me qëllim anëtarësimin me të drejta të plota në familjen europiane në 2030-ën. E shihni ju këtë si një objektiv realist dhe të arritshëm në këtë afat kohor? Ndërsa për ju, zoti kryeministër, vijon në të njëjtën tematikë, gjatë fushatës elektorale ju ju kërkuat shqiptarëve votën me qëllim për t'ju premtuar atyre dhe dhënë pasaportën europiane. Tani që qytetarët ju besuan sërish mandatin e katërt, a është ende premtimi që Shqipëria të jetë në Bashkimin Evropian në 2030-ën? Faleminderit. Well, I'm not looking for a magic Unë data. nuk është se po uh, kërkoj ndonjë gjë ndonjë datë në vetvete magjike, por ne do të shikojmë dita ditës se çfarë po bën Shqipëria, pra arritjet e Shqipërisë dita ditës. Dhe sa po të kemi përfunduar procesin, në atë moment Shqipëria do të bëhet shtet anëtar i Bashkimit Evropian. Pse jo madje edhe më përpara? Pse jo përpara vitit 2030? Që do të thotë që në rast se Shqipëria do të vijojë me këto rezultate me të njëjtën ritëm, atëherë është tërësisht e mundur që Shqipëria të bëhet shtet anëtar i Bashkimit Evropian përpara vitit 2030. Megjithatë, e gjitha kjo varet nga ecuria juaj, pra nëse do të vijoni me të njëjtën ritëm, edhe unë jam i sigurt që që me këtë mesazh të fortë që kam për qytetarët shqiptar dhe për ju Edi, për ekipin tuaj, që në muajt në vijim dhe në gjatë dy viteve në vijim, unë jam i sigurt që ju do të bëni një punë të shkëlqyer. Dhe vitin tjetër, kur të vi sërish për vizitë, jam i sigurt që nuk do të na duhet që t'i përgjigjemi të njëjtës pyetje, pra do të jetë e mundur apo jo, sepse ndoshta pyetja do të jetë që uh, po, unë këtë dëshiroj të dëgjoj pra që Shqipëria do të bëhet shtet anëtar së shpejti. Faleminderit. Besoj që në të gjitha rastet do vish vitin e ardhshëm se do hapim kolegjin e ri. Right? Jemi duke ndërtuar një godinë, një godinë që është më e bukur se ajo në Bruges. Kjo është ambicia. Edhe do vish ta inaugurosh në të gjitha rastet. Tani, për sa i përket pyetjes, unë nuk e kuptova pyetjen, ose më saktë po them, po bëj sikur se kuptoj, sepse pyetja ishte që gjatë gjithë fushatës unë thash diçka për të marrë votat dhe cirku mbaroi, apo ajo që thash mbetet në fuqi. Kështu që unë po bëj sikur s'po e kuptoj pyetjen, dhe po them që jo vetëm që i qëndroj asaj që kam thënë, që ne na është dhënë mundësia historike pasi janë rreshtuar yjet bashkë dhe Bashkimi Evropian ka hapur derën, që të hyjmë në atë derë, nëse ne bëjmë të gjitha ato që janë të shkruara dhe të përmbledhura në planin që kemi në tavolinë së bashku me komisionin deri në fund 2027. Kështu që ne do bëjmë tonën. Dhe duhet ta bëjmë patjetër tonën, se nëse ne s'e bëjmë tonën, nuk ka çfarë bën as Antonio që e do me zemër këtë proces edhe Shqipërinë edhe rajonin, as një mik tjetër, sepse Bashkimi Evropian funksionon me laps edhe me kritere dhe standarde që duhen përmbushur. Pasi ne të bëjmë tonën, pastaj topi është në fushën e tyre për të hapur derën. Zoti ju shtofti natën, themi ne, edhe para 2030-ës, po ne kemi vënë 2030-ën duke pas parasysh që mund të ketë në proces momente që mund të marrin më shumë kohë. Kështu që absolutisht kjo është kjo është. një mundësi historike dhe ky është një mision historik për ne. Ne jemi në mes të Europës, nga popujt më të vjetër këtu, dhe për sa kohë nuk do hymë në Bashkimin Europian, do mbetemi të huaj. Dhe këtë dhe për ne nuk është çështje as fondesh, as prosperiteti, por në radhë parë është çështje dinjiteti. Është çështje identiteti, është çështje përkatësie. Dhe ne duam ta mbyllim këtë proces. Greta Bullari, televizioni ABC News. Zoti President, unë dua ta vazhdoj pak pyetjen e koleges pak më parë, pasi Brukseli e ka cilësuar Shqipërinë dhe Malin e Zi si pararojë në procesin e integrimit. Gjatë vizitës tuaj në Mal të Zi, ju deklaruat se Mali i Zi mund të bëhet anëtar me të drejta të plota i Bashkimit Evropian deri në 2028-ën. Vlen ky afat për Shqipërinë mbase pasi edhe shqiptarët kanë nevojë të dëgjojnë edhe deadline duke qenë se ju e thatë edhe pak më herët. Besuan dhe shpresojnë që Shqipëria të bëhet anëtare sa më shpejt në Bashkimin Evropian. Zoti Kryeministër, keni deklaruar dhe më herët që mandati juaj i katër do të jetë pikërisht mandati i integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Cilat janë fushat prioritare me të cilat do të bazohet apo do të specifikohet ky mandat i katërt për të përshpejtuar procesin e integrimit? Faleminderit. Look, we are living a very special special moment in the world. And this very special momente të veçanta në botë sot dhe në këto momente të veçanta, më shumë se kurrë ne kemi nevojë që të përshpejtojmë bashkimin e të gjithë Europës dhe forcën, fuqinë e saj. Dhe kjo na sjell në këtë momentum, në këtë moment për zgjerimin, sigurisht për Ukrainën, Moldavin, edhe Gjeorgjinë në rast se ata dëshirojnë, por sigurisht edhe për Ballkanin Perëndimor. Dhe Ballkani Perëndimor na ka sjell dhe na ka treguar që edhe më parë që dëshironte dëshironte që të bëhej pra pjesë e Bashkimit Evropian dhe nuk këtu nuk është ndonjë garë, konkurrencë, por dëshira ime është që të gjitha këto vende, të gjashta vendet e Ballkanit Perëndimor, të ecin përpara sa më shpejt që të jetë e mundur me përmbylljen e negociatave, që të tregojnë rezultate për reforme, të përmbushin kriteret dhe kjo nuk ka të bëjë vetëm me të bërit e punëve për hir të të bërit punëve, por për ndryshimin që do të sjellë për mënyrën se, ne, se si ne funksionojmë, do të ndryshojë edhe mendësinë, mentalitetin. Ndonjëherë e di, kjo nuk është e lehtë, sepse edhe unë vetë vi nga një vend që jemi bërë shtet antar vetëm përpara 40 vitesh dhe e di se çfarë do të thotë që ndonjëherë va vazhdojmë të kemi vështirësi, por kjo është rruga e duhur për të ecur përpara. Dhe për shembull këtë javë unë vajta në Serbi, në Bosnjë Hercegovinë, në Kosovë, në Malin e Zi, në Maqedoninë e Veriut dhe sot dhe së fundmi pra jam në Shqipëri duke plotësuar kështu të gjashta vendet vizitën time në të gjashta vendet pavarësisht vështirësive që ka në secilin prej vendeve, ndonjëherë edhe probleme dypalëshe, ndonjëherë probleme historike. Gjithsesi, të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor kanë një objektiv dhe dëshirë të përbashkët që të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian dhe të ecin përpara, të hapin një kapitull të ri. Dhe ajo që unë u them të gjitha këtyre vendeve është, dëgjoni, mund të keni besim tek Bashkimi Evropian, besoni tek ne. Ne kemi një vullnet të qartë politik në Këshillin Evropian. Ne kemi një angazhim të qartë nga Komisioni Evropian që ky është momenti i duhur për të arritur këto rezultate dhe duhet ta përdorim këtë moment, këtë çast. E mbaj mend shumë mirë përpara disa vitesh që ne kemi ardhur këtu në Tiranë dhe kemi dëgjuar Edi Ramën kur tha Dëgjoni, askush nuk ju beson më ose që ne do të bëhemi shtet antar, sepse aq shumë herë është thënë. sa tashmë ndoshta askush nuk e beson. Por ajo që ka ndodhur në secilin prej këtyre vendeve të Ballkanit Perëndimor gjatë dy viteve të fundit, por edhe mënyra se si ka ndryshuar Bashkimi Evropian gjatë dy viteve të fundit, ka ndryshuar tërësisht mendësia edhe në Bashkimin Evropian, pra edhe qasja. Kështu që jam i sigurt që edhe Edi Rama beson tashmë në një gjë që nuk besonte deri diku përpara dy vitesh. Kështu që kjo do të thotë që tashmë kjo gjë është e mundur. Për mua, edhe kur përpiqem madje, që të që e zëm, edhe në qoftë se do do harroj për Ballkanin Perëndimor, se sa herë hy në zyrë çdo ditë, for a can of Coca-Cola. Um, shikoj një kanoçe Coca-Cola me një dizajn shumë të veçantë nga vetë Edi Rama. Dhe në vetvete ajo kanoçe është shumë e veçantë. Është simbolike, jo vetëm për faktin që e kishte projektuar e ka dizenjuar Edi Rama, por sepse kur uh, isha për vizitë në zyrën e tij përpara disa vitesh në një cilësi tjetër, ai më ofroi një libër nga një shkrimtare, nga shkrimtare vërtet e madhe dhe shumë e mirë shqiptare në portugalisht, Lea Ypi, të lirë dhe unë e lexova librin gjatë udhëtimit ndërmjet Shqipërisë, Tiranës dhe Lisbonës. Dhe me të vërtetë që um, e, e pëlqeva shumë atë libër. U apasionova shumë mbas librit, a e di që ajo po shkruan sërish dhe është një novelë fantastike për të kuptuar historinë tuaj, historinë e Shqipërisë, por edhe historinë e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Dhe kjo është arsyeja sepse my Christmas gift Unë e kam e kam ofruar si dhuratë Krishtlindjeje udhëheqësve të Europës librin e Lea Ypit. One of the most symbolic Dhe një nga momentet më simbolike të librit të saj është ishte momenti kur po diskutohej për kanoçen e Coca-Colës. Pra çfarë përfaqësonte ajo? Uh, në atë kohë kur Shqipëria ishte një vend i izoluar dhe ishte aq uh, larg të themi e, e veçuar nga vendet e tjera të Europës dhe sa herë e shoh atë kanoçe në zyrën time, gjithmonë mendoj, ky është misioni ynë, ky është objektivi ynë, që t'i japim fund këtij izolimi dhe të përmbyllim bashkimin e familjes dhe kontinentit tonë europian. Çfarë të Sorry. Ça të them unë tani mbas kësaj, nuk besoj se ke nevojë që unë t'ju shpjegoj detyrat që duhet të bëjmë, se po t'i hyj këtij shpjegimi, duhet ta mbajmë presidentin e Këshillit Evropian deri pasnesër këtu, edhe duhet humbim edhe EPC-n, kaq shumë detyra ka BE-ja. Por ne jemi shumë të vendosur t'i bëjmë. Siç e dini, ne kemi edhe një model inteligjencë artificiale që na ndihmon shumë për gjithë procesin e transferimit të acquis communautaire në gjuhën shqipe dhe të një sërë informacionesh të tjera që marrim nga modeli dhe kemi dhe gjithë bindjen që pikërisht tani ky moment, siç tha dhe Antonio, e ka ndryshuar komplet qasjen. Vetëm një gjë doja të korrigjoja, unë personalisht nuk e kam humbur asnjëherë besimin, po gjithmonë kam thënë që Kjo është një histori dashurie ku deri kur ana tjetër do ta ndjejë nevojën për ty, ti duhet mos dorëzohesh. Dhe duhet të jesh gati në momentin kur ana tjetër do hapi dritaren, mbasi ti rri këndon poshtë dritares Me vite të tëra bën serenata, nuk hapet dritarja. Kështu tani dritarja është hapur, çarçafi është hedhur poshtë. Ne tani të dashuruarit duhet të ngjitemi duke pas parasysh që dritarja mund të mbyllet. nëse ne nuk arrijmë të ngjitemi me shpejtësinë e nevojshme. Ky është pak a shumë panorama. Do më lejoni edhe një herë ta falenderoj presidentin për vizitën dhe për kohën këtu, edhe të falenderoj edhe një herë edhe studentët e kolegjit që na e zbukuruan këtë sallë sot. Uh, urdhëro? Për çfarë ti falenderoj më? Po jo, po jo, ju falenderoj dhe juve patjetër, po ngaqë juve ju kemi këtu gjithmonë, ju falenderojmë me disponimin tonë. Kjo ishte ideja, po patjetër, faleminderit dhe ju të gjithëve. Shumë faleminderit. Thank you, Antonia. Gracias. Obrigado.